Ka nisur edhe për këtë vit misioni 12 në Parkun Arkeologjik të Adrianopolit. Përveç anëtarëve të misionit të deri tanishëm, përgjatë këtij viti priten të marrin pjesë edhe përfaqësues të Universitetit të Kamerinos, duke synuar edhe rritjen e mëtejshme të bashkëpunimit për studimin e mëtejshëm të luginës së Drinos. Profesor Dimitër Çondje ka cilësuar këtë mision të vlefshëm pasi synohet kthimi në një vend turistik të vizitueshëm tashmë të Parkut Arkeologjik Adrianopol. Krahas saj është bashkëpunimi që bëjmë me Universitetin e Gjirokastër për eksperiencën e studentëve master shkencor që studiojnë në këtë universitet. Krahas saj po vazhdojmë edhe rikthimin në jetë të teatrit për koncerte, duke bërë restaurime të reja, mbrojtjen, ruajtjen e tij. Krahas Adrianopolit ne do shtrim me gjithë luginë e Drinës, do bëjmë një studim gjeofizik në Melan, veçanërisht në Antigone për mundësinë e gjetjes së teatrit, që është një dhe Temboj, që është e domosdoshme për këtë qytet, të cilët akoma i mungojnë këtij qytetit, gjë që është e domosdoshme për zhvillimin e turizmit. Njëkohësisht do të bëhen dhe disa konferenca shkencore dhe botimi i Adrianopolit 3, vëllimi 3, për luginë e Drinës dhe qytetin e Adrianopolit. Aktualisht pritet që përgjatë këtij misioni të ekspozohen në një muze të veçantë gjetjet e deri tanishme, të cilat synojnë edhe evidentimin e vlerave të antikitetit që ky park mbart.